Çfarë ndjen je mirë. A pulni ju burnimi, knena, une granimi pulna knena. Pije, si më ta nushi. Brava, shikos të ndërrojmë, me mërama meq Shqiptarë në Kosovë, Shqipni, Preshev, Medveç, Bojanov, Maqedoninë, Malzi, në Evropë, ku do që jeni në diasporë, të gjithë ju dashamirë të ministrisë, me mërama përshëndetje nga unë Simon Tanushi dhe dy meq tonë të vjetër, shumë të rëndësishëm të artit, Hasan Mërseli dhe Flutra Gashi. Faleminderit. Tanushaj, faleminderit shumë, faleminderit për ftesën. Mirë të dalë shumë mirë që po takohemi prapë në Ministrinë e Shëretit, faleminderit krejt juve që na keni përcjell, faleminderit krejt juve që më keni shkruar në rrjetet sociale edhe keni pyet kur po fillon ministria, ministria filloi. Besoj që jemi kthy më të fuqishëm se asnjëherë më parë. Çashtu po mënoj. Të papam, domethënë. Të paparashikueshëm. Sepse na keni mush ju me energji që na keni pyet çdo ditë kur po fillon ministria, kur po fillon ministria, kur po fillon ministria. Faleminderit shumë, unë s'di më fol shumë sipas Simonit Borret, se ky ky më shkoll. Ky e ka zanat. Po, ky moderator është. Që që është rënë bicikletit, si skenarista të rinë që shto si gjyz. E falimderi shumë që... Bashë zonë e epizod du të me cekë se unë jam skenarist, mos harroni du të me cekë pa tjetë. Po na vëllam. Në kanë përcil, ka dalë të i falimderi që në kanë përcil, e në kanë dosh, në kanë supportu. Po? Po besi që ta shemas, kena me më mënu mi ufru sa në të mira, skenarët, Simonit të mira, lojën të në të mirë, edhe një shtimë të tjërë. Sa të mundë, falimderit shumë. Mi duar trokitje publiki dashën e duhe dhe për Hasanin që ka dalë privatisht pa tesh atë mi që zbitë, do me thonë. Po, s'ke rrallë dalë. Po, se kjo i ndodhë shumë rrallë, po sot për hapje solemne ka vendosë me thy. Ma se është epizoda e parë, sezon 3. Dhe i kërkur me ambasadës që të në... Ku, ka marë mallë me një ambasadën, a? A to është këtu se? Alo! Ambasadë. Shëndetje! Për shëndetë që gjithë ta. Po, po, më kisha më keni mungu, dhe pëse i kom po këtë gjash pash. Po se... Po se... Du me falenderu shumë Simonin që ka shku skenarin. Ca kja dhe ti, zësë. Ka shku një kejru që një. Edhe ta shku të bojmë me të poa të përstonde. Hajde. Hajde. Mi ka dhu që keni marrë aktore të tre ma të pari. Po. Hajde për herë. Për ty, shumë faleminderit e dashur, po qështu vendosa, do me thonë, te madami me flok shkurta, te ministria me flok gata. Faleminderit, shumë faleminderit. Po! Atëherë, nashta veç për dini, që të përja malja, o të më bodi shka me dohë, veç për di shka. Po, mua është të më thonë... Po. E falenderojmë edhe Valonin. I thash, ka bëni që këj soj që zonë e kanë producent në ej. Po. Po shëndesim gazdën. Po, po. I vlonë që 3 vjetë me bo, shka kanë dorë, s'kanë mujtë ku gjohë me bo. Ku, ku. Dështim. Ta shë qërë gjithë si zonë shë në pakalë këtë. Mu ma bëj kë producentin. Po, producentin. Do me thoni, Duar Trokiti edhe për producentin e rritë Ministrisë Shëretit Valon Malokën. Valon Malë. Pa, bërë gëzaj. Nëse nuk e kini një Valoni shë ka fona, pa dhe më ka zonë se është shef i Valoni ka fona. Atëhaj, dini që në shtaj që në polijuar ka ljarë gasmat. Po, po. Ja, se vjetë s'ka, se vjetë s'ka pas, valon, dhe, dhe, po. Mirë po, ti Simon, je i fejum kë gjamati, edhe për si vjetë e ke pas caktume, do atë në martesës. Se 2 vjetë e kena pas 18 të torin. E, kështu që, që shëton tradita shqiptare, mës me ndru datën, kor. Ju, familja juaj, keni vendos me bon shpe, dosmën. Ti do. Ama ju e dini nashta që edhe këtu mbledhit në shpe nuk jenë të lejume, e unë po shpresoj që nuk kam i shpiju nuk kërkush, edhe nuk ja oprishin dosmën. Oj, kena do kujshit këshihe më zëmë. Kështu që, ju dëshiroj shumë fat dhe suksese. E, ti ambasadën e Hasani, do me thonë, vesh po shkojnë, a vesh jena mu safirë këtu në dozëm. Son të Flutër, po? Ti fillimisht je nus jam. O. Ndërsa Hasani është mësiti i kësaj lidhje. Mi gjabib, do me thonë. A e ka ndru rolin rrasisht gjithë sezon. Hitës po besoj, vetë nëse ka vendosë më nga befasuna i sanë. Si di e tash me producent rinë është ajë shola? Ja po, ha? Ka marrë me bidë. Te pësë producentin. Okej.
Ne ashta më spihekim këtë. U kry, a ikim? Ok, njerëzina me pjesën e falendërimit të njerëzve që e mundësojnë realizimin e emisionit tonë, që fillimisht do të mi përshëndetë dhe mi falendëruar nga zemra, përveç publiki që na kanë mbështetur tani herët, edhe njerëzit që financiarisht e kanë mundësuar realizimin e emisionit tonë, që janë shumë prej ditës parë, secilin vesh e vesh i falendërojmë nga zemra në emër të gjithë stafit, për më shku me i falendëruar edhe me i përshëndet sponsorët e ri që janë, që për këtë sezon është Tantec. Tantec është një kompani e tre vllazëve në Lucern të Zvicrës, familjes Tanushi, mbështetës të ri të emisionit tonë, që Tantec është Metalbau, mirët me Metalbau, konstruksione metalike, është Glassbau, konstruksione me gjam, si dhe Tor Teknik, është dyrë automatike të garajtave, shka konë nga metali, nga gjami edhe nga dyrë të garajtave, gjithë shka në Tantec, tre vllaznit nga Zvicra, i falenderojmë nga zemra për mbështetjen që japin emisionit tonë. Faleminderit shumë Zefi, Gjinit edhe Marianit për medalët e Miliona Estetik, vazhdon me mbështet akoma emisionin tonë. Faleminderit shumë Miliona Estetik, që gjendet në Prishtinë përballë postës kryesore në Ulpian. Miliona Estetik, siç e dini, ofron shërbime estetike për femra dhe për mashkuj. Gjitha shërbimet për mudok, një femër ose një mashkull bukur i zonës të Miliona Estetik me filler, botox, mezoterapi dhe gjitha tretmanet e ndryshme për burra edhe për gra. Faleminderit shumë të gjithë mbështetësve të emisionit tonë dhe ju publikut të dashur. Sis, Lulia. Faleminderit, Lulia, faleminderit. Sa zotë rrosh, të pasësit. O, Jasha! O, Jasha, policia, Jasha. Ana, ana! E shpa kolë që u bo mëtë. Gali me më zhutë në shenga, po një shu. E një fa nuk shu, o ti djo, shu, e të po flotë. Shatë, a është për një me? Ja, natyrlish. Oh, mëjnë gotë! Mas haqës të gëzatë! Lope më një gotë në këtë pandemisë, a ju normal? Jo, mëjnë, një kupon e dasë me sa piti, po kështu. Kjo është gruja jeme, Filunia. Hala, di vishë për qef për improvizore, se kina i shfaqe teatrale në teatrë në Adisheu. A di tash vishë, me se janë hapë teatrat, vishë për improvizore. Dilë mërti për skemi. Nuk o dasëm! Dilë mërti këtu. Dikë mërë se s'ma dashë me në pandemi me zbajgore. Që mërë s'ma që ako gjele? Unë jepë konfiskoj krejt ashtë të sanë është a i këni marë i këni shti këto. Shadë vatë masë, gizë stakë, duhë. Nuk di ma shëtë të beja zotit, që të di gjanë shëtë të ndodhë, vishë ka ardhë, ka në ardhë që i meti. Shadë! Leja ta dreshje e hangët, mësë mërë me ta, mërë me neshë të dreshje e hangët. Shadë!
Shat po ma tu. Nain, shat, mos ki dert, mos ti. Shat, mos ki dert me po këto ishim ne ti janë ty, po ku më dit mos i ka bë dagën ai kushën e esencës, është zotë normal. Çemë holla e molle, kush e ka shkruar këto holla e molle, ka beti. Holla e molle duhet me ta arrestonusen. Kan marr mi arrestuaj normal. Ti më. Kam më arrestuar. Asmë ti holla e plak. Po më mes me prek holla, nuk më. Jo, këto pe që ndrej stacion policia atje, hajde. Hes, mos më bëkësh son pa hesi. Holla. Ne marr vendi ta adresë hollën, ishte hollën, po ti mos kidat, ti mos. Vish pak, mirë, o zotni, vish pak se ai na shqiptar. Vish pak, mos pori nuk pranoj vëma prek do të marr në policia shqiptare këtu. Ju zgjozën me prek, sepse ne sem haradini nguli kom, që ashtu zgjozë kush me prek këtu. Çka peta shë mollin ona, për shkak që jam shqiptar, policia shqiptare është Kosovës. Ju zgjozën, mos e je shqiptar ani, ani mos e je shqiptar ban çka dush. Amo policia huaj s'ka këtu me na me na hi këtu me. Se policia nuk po. Vas macht du? Ja Martini ti. Shabe fol si Martini nga prapet tham. A shpishë, a pishë shë. Po më zë, shë jam policia. Po, jo, zotë policia nuk. Shat, ku ka me masu? Na marr mos ki derse. Sa qen polici zoj. Hajde përpara, mos ti lidhë dorë se kokë. Po ti prej e thajt. Hajde po ti prish i hes përpara. Nisu, hajde. Ka s'ma ka derë. Shat, do nisni me dish për shat mundën zot. Po hajde. Ishi me dish kimi më dosh. Hajde. Ma masu. Di jo pa sa të drejesh e hongë se u bë zë ditat ngëm. Shat, ish li bëdë. Po e thonë pa shashit struju djegsh në ta me gjatë polici. Po, mamë më nisi. Mos e lëv dur, mos e prek dur, ol dresh! Mos e këm blesh drejt që të gjallit, pion drejt që i kom! Fese të shkirë dhe përta shkua që i fistonin. Ka dole, ozët një, stëpe, ka dole herë. Ka dole, ku të më shonë usën mërë? Ku të më shonë usën më gjësë? Stacion policiar? Stacion policiar, për që s'po më arrestën mu, po për arrestën usën? Shepën vinë mërë ti, po ti si ti po dalë, ka plët mërë? Po vëndre më, shka për të vinu se a vëndre së vijgjo. Së për vinë mërë mua, për vinë a kim veli, u shdi isha u shtau i ka tëtë, shtau të nusë i ka bon shpi. Që të marrë shtau dhe? Edhe nusën teme me arrestua. Edhe tonën edhe të krejt, vajnë me se më plasë ma shumë se nuk kam vaktën me hupit. Ma që gjithë dhe? Dhe zëtë është e le vetë banë shka dush të ashtë. Ditën e mirë, hej, me se për marak, se të vjen nusë, ja të vjen. Qashtë, apo dalë me? Këtë qërëm apo dalë? Ka dalë se për mutë, është pëm rrasë së shëngoj, apo dalë. Dilë manë që atonë. Që ako me thonë, bra, pretë. Përshëndetje, shikues të ndëruar, në shpim para me e sot ka ndodhë një ngjarje jashtë zakonshme. Ditën e gëzimit ju është këthy ditë i dhënimi. Dhe për krejtë këtë e lën fajtor policinë e Kosovës. Pra, si që thash, sot kjo familje do duhet të kishte dasëm, po sa po ka filluar dasma, me njëherë kanë reaguar policia, ko ka një kamerë që atje se kjo hupi ljopa, e Kosovës dhe kanë dalë në venin e ngjarjes. Me që rast e kanë dalu dasmën, pasi e kanë dalu dasmën, e kanë arrestu nusën. Me që rast i kanë konfiskuar edhe dy defa, dy tupana edhe një surl, edhe një asi bugje tupanit. Po ashtu, si prova dyshim ta kanë konfisku disa minila, dy par shtikla edhe do të dofme në bërë, si dhe 4 zvëshnika dhe një pajaqal. Për ta mësuar më gjënsisht se si ka ndodhë në gjarja, do të tentoj të fut në mbrenda edhe të bisedoj me protagonistët. A, pelu e emocionin mirë njëre? Oke, okay, ha. Zotri. Mordi pazoj. Fillimisht si jeni dhe a mund të na prezantoheni? Po. Fillimisht mirë se keni ardhur në shtëpinë tonë. Çfarë ndodhi zotri? Unë pra, në fakt më prezantu, pra unë jam. Po po gjerëm se jam të kuajt. Se që shtoj jo në anë fitoni pikikime në shtëpinë tonë. Pra unë jam kon, kam pas me kon vëndre. Shtash, se me do një klikime. Po, zotni, ke pas me konë vëndre, po që ka ndodhe? Pse su je vëndre, që ka ndodhe? Pra, si që isha duke ju thenur, edhe me herët. Këmë shpa ka u ka full, pra, i ka i vjen a i kosh. Sikur jemi kenur duke valzuar, s'kemi ditur as gjenë, që kërë është futur policia. Qëfar ndodhe në ato momente, zotni? Në ato momente ka ndodhur,
kanë bërtitur, stanit e ima shqe sa vëzat. Jo më falë që në kam jetë pak traumë pi sërbisat. Kanë hi, kanë thonë stop, stop, e shko një farë polici që këvorë, za e dosë me këto në arvani në aknena. Kanë hi, në kanë konfisku. Shusha që e kene ti, kejtë pa jasholën, kejtë, po s'kohartë, gjiro vetët darë, gjiro vetët vita piklikime mëtë. Se ka laj përdo këtë, një ashon të anë në fitu. Shuja i lukë. E se qisha duke ju thanur edhe me heret, i kanë konfisku krejtë, ma kanë konfisku nusën, më kanë lënë def, biti vim, në kanë arrestu edhe hallën, e kina posë hallën e mu. E zotni... Aman, hala modhe, sa o ka hi në vole, hala modhe, aman, DJ, aj, DJ, e kina posë DJ, dyshinare e murem, që të një farë huti. Nike për kërë kallë, këmë zikë, më njëse me pagu kantorën. Po me cilën kongë keni kallë konkretisht, se konga është e rëndësishme me ditë me cilën një kongë të e kallë në momentin që e nërë. Pa kjo për gazet e i gjithë, konga do të gjithësysh, ha? Do të me ditë. Po, konga e konga më do këtë konë hala e modhe, as dishka qëllë e kongë konga, se ta man, DJ ka thonë, oh, kallë, kallë, ka shku policia, ka rak, tha zotni, tha për me kallë, tha shko kallë në shpitone, tu s'ki me kallë, ma, e që kanë marrë, dy zvëshnikat për se di janë konë Samson, nga mduket pionerë janë konë, i ka marrë izveshnikat, i ka marrë ato mindilat e lames, adi, ka mjetë dhe pajkallë mindilat e lames. Fitilat e lames. Fitilat e lames, po, isha mine beqarit, ma kanë konfisku, nusën, ata keqë që shukalzovë dhe ma heret, ta man jam konë bërë goti, adi, se kam posë sot mja bërë sefta asoj punë, sa pëdin. Qëllës punë, zotni? Më se zgatë më te, pra asoj punë, s'kam posë të mja bo sef dhe kishë me hidhonë. Pra shikus të ndërruar është një lajmë ekskluziv, do me thonë, zotia për herë të parë sot pas ka posë mja bo sefte, për taksirat, do me thonë, intervenon policia. Po, ma muren, më kanë lonë def, më kanë lonë me gjishtë në gojtë, ashtu në vishim shoj, sonë të si zotni ka valit, se ty benu se s'kam, se ndujot zotit s'kam, tha e kena urdin që ashto shka në këvë, s'kam dit më te për gjonë. E, zotri, a muj me dit konkretisht ku ta kanë ngullë? Shto valoj, shto nga parabari, nga konti konti ta si, a është më nëzikë... Ku, a? Ku, në cilin vend ta po, kanë ngullë, bash në cilin vend? Ma kanë ngullë, po... Shto më doke, shto jam, që shto jam konë, në? Gjiraje, gjiraje. Po, po, gjiraje, gjiraje, se fitoni jo. Do me thonë shikus të ndëruar, po, bash mu të ky veni këtu. Nashta pak ma shiknena, ma kanë ngullë, s'po po, di. Po, nashta pak ma shiknena, ja kanë ngullë, po, policia. Po, ma kanë ngullë, ma kanë marë nusën, më kanë lanë def, që të beja zotit zdi ma nena, vish, e zes di të bo. Aje. Kajt këtu, aty, ka me bërë ankesë dhe në gjykatë Strasburgit, ka me bërë ankesë për këtë punë, po të kalzoj të zonja gazetare, më s'ki dherë për këtë punë. A ndodhë në isen që mundët më të prish dos, jetë amartesore mas të i rosti? Jetë a o prish, asë i s'kodë. Në poshtë më rëndësi, po... Qiroj, qiroj, opa! Kujë e mi kënë muti! Vesh pak, si. Shka vesh pak, ha muti shë edhe mirë, bile. Edhe ato, mut, maj malë, që ti nuk kom po në këtë fëtyrë tukë. Vesh pak, se... Je, hitë shka shka. Qiroje, qiroje, qiroje. Pra po, qiroje, dinë vesh pak për jashtë se kena do punë. E shka, kush me dollë për jashtë? Kokar me prej. Ja, unë për jashtë ashtë ashtë bocit. Ti e dim pëse jo marë shumë mirë në këtu, mi që të paret, unë ja therë, që më karri këtu. Vesh pak, se... Në të kina rënë në të herë përpore. Hish me sësi, me qenjaja, me qenjaja, me qenjaja, me qenjaja, me qenjaja, me qenjaja, me qenjaja. O, Mizabib, dili herë pak për jashtë, se nuk i kina rënë të i kina do probleme dhe senë në kantorë. Shka më interesën më në muë, farë probleme, ki t'i esha ki, edhe unë kom probleme. Ta një kina ka 2-3 milion probleme, për shka ki me bombat. Qështu o jeta, a mi paret, unë heci, të regullaj problemet e tua. Dilë bërë për janë shta më sëmë shudhaj herë. A dhe po më kjerë së dënë ti mua, u ti? Zotri, a mund të prezentuheni ju lutëm? Eq pa majti koder, me i pevacis, mos ma frenat. Kuna përpithu pevacit? Ty pa të fanë pevacit se e di boci shumë mirë, boci e din që ti kështu je veç si këngëtare, i ke rrupë bocit 5.000 euro për disa hatë, dy kongi kënën, banajaja e kisho njërësa, si të kanë shpiktuit, shkon për drumë. E diju në batë që këtë ju këngëtar për drumë, se komuni me nejtë tonë notën me mojë dorsin pa i bosë qytë gjithja pa për drumë. Zotri, zotri, unë pas një keq kuptu ju lutëm, sepse une nuk jam këngëtare, po jam gazetare me televizion. Po? Po. Po. Se e kina nga kanë do me farasi. Po. Koka mira. Qa? Freedom, freedom, freedom of Kosova. Is Ramush Haradini, is guilty, nës... Qa përshkën punë të onë për i zërë zotit? Zotri, a mund të nga prezentoni se s'po kuptoj pëse hine ka që me euforime, nervoz? Qka ka ndodhë? Vaqë,
Bën edhe një herë që tomë nështë. Okay. Që e kamera, që po, ke? Po, që ke, që shto shkojnë bashkë, tonë? Bashkë, po. Një dy, a banë? Po, po, banë, heqë më stani, veç vazhdo, ti kale. I lutë në bocit, kreministit Kosovës, Albin Kurti. Ha, banë kreminist Albin Kurti, brehetës. Ikë beti, pa më kalë zanë. Abdullah Hoti është. Ikë pe heqë tina. I lutë në dhe njëherë, pa thëmë kreministrit, Albin Kurtit, bo që të munin të këmë, e përne që të 160 euro që në ke premtu. Se keshu, ikbe ti, se keshu në të bunka, ja u lipa aty në grove, pinzien, 160 euro që në ke thonë. A ta ja përnojë që ato grove jo, bunka? Jo, nuk ma dhanë benu. Thanë, jo, nuk ko, unë e di që ko, i thash valajnë të hongër për veti, thash amon e bilet, pinzien që atë rrugën, e tre mëllit në unë një kojësha, po smalan. Mësë të bërë, prejt. Prej mu ka të erot. Tukull, tukull, tukull. Edhe t'i shka bocit. Ngo mirë, mos prano asociacionin e komunë. Kujna pithu oj? Se t'mullit kepa, kriministit Kosovës, për thëmë. Okej. Okay. Mos gabo me prano zetnicën. Mos gabo me votu gjykatën speciale demokratike. Ditëm çu. Ditëm pak për jashtë. Ditëm pak dela pjesë çka kam. Ja pra shikues të nderuar situata sa vjen e tensionohet momenti prej momentit. Kemi një ajë i cili është i emocionuar shumë. Po nuk e dim arsyen pse ka ardhur këto. Unë të jetë të qërë dëllëvezje, nuk livrit i pishtukit, të basë. Jo, basë, arsyja e sharrës që e ke marrë me vete? Kështë një qodë do drumë, basë një prejqë. Do me thonë se ki për me prejkit, zëtë një. Për në ashtë dhe më vënë, ka mundësi që një presë. Vesh pak, se në ka ndodhë një kesh kuptim, në ka ndodhë një problem. Qëfar problemet, të fandosh? Kam interesion e basë mu problemet e tua, thasha dhe një herë. O ti gjojnë, ata kum gjithë nusën. Po. Ata pruna në shpe. Po, bre. Sa glom? Po, bre, sa glom. Këndreqim ki tash, fa probleme ki, a mi paret e mësit një së bac, e ki di fat një, më ke thonë, mi gjabim, vetë gjoma nusën, 500 evra t'ja mësit një. Tash, nusën t'a kom gjithë, a mi paret e mija, për shpita, mo, ne? Po, s'kam pare, bre, s'kam, nuk kam pare, nuk kam. Në? Jo. Shka po më interesore bas, ti mua ki aski, qëre se nuk i vetë mi ti qështu, kejtën qështu, fillë dy vjetë i tash që më kanë donë fjoll, mi kanë donë paret në vode. A shumica janë që shtu më trapoza pisa si kur ti. E sa njerit njëgja ja ka prej komën e dërën e. Po më dyro këtë sonë të edhe ty e me të prej dishkaune, po? Miq, a bon me ditë konkretisht për çka je këto, për çka je ardhë? Po, be paq. Po. Ma bon halal se u trishtohet. Halal kat me kat kuft. Qika e fisit huj, po. Qërë paq, që këtë fisit më ka pas përsit mu e më ma gjithë të ke gjomë një nuse. Ja gjeta unë nuse në Gjermani, me letra. Qero jetë në shumë kërëjtë për sitë? Po, në të mësharaj sa doshë. 7.000 evra rrugën. Bruto, se neto, nuk e dijo edhe sa e ka. Ja pruna, u martu, të shpëmje e parët e mija. O bacë, valohë e o bacë, po t'ka të zëjtë drejtë. Jo mytë me të hypë, shdrëp, hypë, shdrëp, hypë, shdrëp në prestacion të odëbuzë, shkërë atë karton, atë karton. Këtë porën kanë shku për ullë, me këshyr hëllë e hëllë, pishtu në 500-ve, 500 kanë mitë mu. Po kishtë për më jetë këtës. Po, e ti e ki ndërmen me nejtë të deri sa të hinkë të ndërë? Po, alloj, bosi që e mësu nuk e ka më nësë të sift, e sa një e gjyku mu së të dera. Oj, gazetore, lje se në hongër të mbëllë, se s'ka shka më në bo. Kë është mësiti që më ka gjithë nusin, mu ka armi marë pare të veta, po zëtë një t'kallzova se në ka ndodhë një problem, nuk ka pare, në ka dështu dosmja. Në ka dështu dosmja. Nuk mund me hivëndër, që sun hinë se po me lonë une. Po unë nuk e kam njët me lonë këto, a s'ka hinë halo, a? Po, ju, po nuk e kam njët me lonë me hinë unër, pa me lonë parët e mija, po t'ka dhe drejtë. O, mi gjë... Pesh, femna, pesh, nuk se t'mira mi apru këti pisi këtu, që s'kan hinë me të sonte. O, mi gjë, kë t'i doshte, s'doshte, kë veç në t'ja buftë si ku regja, se se ka nusë, në vinë shkuf me hinë vëndër me pelen. Ani, ani, kjetë e nama, me nusë e jë. Shka po kërcinuar se vishë 5 cëpëme, shka ka të doshë me thome, ishit punë. Shka zhua me herët e ndukët, se dërën, se krojnë e kumprej, me që të shfarë. Mu më ma prej dërën, a? Jo, bo, jo, bo shfarë, që se të kake ti. Shta prej bo, që asë dërën, asë komën, asë vishin. Shka prej, po të prej, shu që në mushtë nuk ka me lonë.
Kush është shoku i ngushtë? E dim kë. Shikoj nderuar situata sa vjen e tensionuar, domethënë ka shanca që edhe kanë më prej, çtash edhe pak. Jo, nuk prej. Në vazhdimsi do presim. Ogj. Na e kemi një lajm jo të mirë për ty, sepse nusja nuk është. E kanë marrë nusën. Pse është atë zoni dule? Jo bre, s'është atë zonë. Jo bre që të zonës. Miq, e kanë marrë nusën. Ma kanë marrë nusën. Kush ke ai tarak që ta murë, se ko që të të bukon tarak i fërët, mi a morë grun t'i kuj. Alo, e tarak e... Ai Karaqeves. Ka një të më nusë, jo të mesin Karaqeva. So i bet me drejsh kufinin, a? O, jo, i Karaqeves. Jo, nuk ma kanë marrë sërbë të atje të kufinin. Po, ma kanë marrë ai Karaqeves, ai. Në Karaqeve, sa i më ngupi aji. Nuk ko i Karaqeve, apo thura mushi që shkoj aty u dul për bol. Apo, e ba që aji ta merë, vëlla. Aji ta merë, ta rrëm në kapë klepet, e po farë gjykë që ko si kosh i trithit. Pa i nuk ko i Karaqeve, i glogjoni të obat. Kalzoj bre se sosht. Jo, jo, zotni, Agim Veliu, ministre. Agimi. Aji mistje që? Po, inshallah. Aji vëti greju, rruja këtina Agimi se. Është urdhni, shteti, është ndjen dalume dasma gjatë pandemisë dhe me urdhën të Agim Veliut, policia ka ardhur dhe ja ka arrestu nusën. Nusja për momentin është në burg. Zotnia është me hallet veta, do me thonë... Eshte, që shtu kërë shteti fërës, lena, cuk me abon nusës, notre dasme të arrujnë, pat, pat. E, kështë i zërë, ti që shto? Do me thonë, Agim Veliu diri me qita 70 nuse i ka... Komuni, bërë, që shumë, komuni, komuni. Si pas informatat që i kemi në gazetarë. Bravo i ku. Qështu qka i kanë arrestu? Bravo i ku, dhe e kumë një edhe në parlament. Një unë të aty pi kolegëve ti ju tha, unë më stje që ti kam, ama nuk jem si kur ti tha i poshtërë. Mi që këshyja, dhe shumë, ku ja gemë, he më stje që. Mi që abit, vishpak, apo që është kënë shpitone? Jo, ose hadhe me mu, pra ona mos shkosh në shpitalin, hadhe me mu, shkojmë bëjmë ankesë, ka dalë, shkojmë njëherë në polici, pi policisë, po shkojmë në ministri të mbrëmshme, bëjmë ankesë te Agim Veliu, nëse na aprovojnë ankesën, tani e marrim nusën, t'i hapi edhe ty paret, e paguaj edhe mësitnin, edhe nusën në shtëpi dhe qau. Jo, ngasha pa të thëmë. Ha? Unë nuk i di këtë punë të administrative, bat. Edhe pritaj më morë, bat, se kumë një një shok jemi ka posë qështë një farë konteste me një farë ore, po tha një herë po dash keme shku me bo. Pa dijen, me dërzun gjykot atë i ta aprëvën, po shkoj ke goti 7-8 vjetë të nusën, bërë ty t'lon me shku ka një herë me vizitu, e bërë vaki, ma 7 vjetë, vjen nusja me thmi, leqin e me thmi, po vjen me gjoni t'lesporë. Unë nuk kom vakë të bat ashtu, po gëmë, une nuk e kom gojle, i kom thonë gru se dhe thmi ju mësë, bani marat, në mësu këthefësha, sa ato e din, kur s'këthejna që më shku dikun me morë borën tem, unë e bo që shtrina që tu, ose i e porri që tu. Se s'po provon me hidha ndër me kitë mizën? Tek te, po më që shepo, te një lakë që. Jo, me hidha ndër, jo. Porri unë e këtu. Asë nuk porrejnë këtu, po që është përshko në shpisë, unë e porre s'kam. Në të ma bërë mu që shtu si unë bimë, nuk jemë t'ja për më kërshënë në mua. Ha? Ha? Po nuk kam majnë po! A në parashkullor, po dukra që më kequ mua. Nuk ka njaj, edhe fajtur, edhe bësullak edhe kanë në gji. Po e të mija bërë në shkaj. O, mi që bi, bunit kalëzova, nusën ma kanë morë, pare nuk kam, nisë shkojnë shpitone që, se në dyjotë zëtit nuk kam mas shpirti, që e gjepa të thotë, qërë e gjepa të thotë, veç të qenë sa të kjerit, asë se në mas shpirti, s'ka më shëtë e beja zëtit. Veç të e kja? Që, po prana. Gjëna o njëre. Po, o bat, që e farë golfi shtotë, që të të në parkim, a mos a ju ti, o, që të qenë sa të tim? Po, i zëvë, po. Aha, po mirë, shumë. Ani bat, qërë unë pe marë golfin, pendë. Hipoteka, që shtojnë? Tek te e nësot t'i krysh t'i punët administrative që thoa. Ti shko kry punët administrative, kur t'mi bish, por të mija vjene mërkirin. Jo, dhe pa nusë. Nuk tash t'i bocin fojte, me shtanim, veç i grohe. Jo, më shëse të në tapë, edhe pa kjerë dhe pa nusë, dhe pa kujxha, dhe përsi ka marrë gjuhë parë të dosës dhe krejtë. Bërë qenë që të kjerë. E jo, më shumë, më shumë prek po thëmë. Më shumë prek po thëmë. Me dërë. A mi ba shenë A bëtë më të e këqofën për një me api, si një herë, dëshë, dëshë! Edhe një herë për të thëmë, kur të mi pru shporet, 500 erët më pësit njëzë, vjene mërë kjerën, ta këshyrë bosin ka zonë, që është e ki, të moshtë që aty talon. Basë të ma bënë halal, halal katë me katë. Nuk e dita. Gjëna bre njëri e janë gullë e fartë. Api opin rrugë atë basë. Ha? Se ma dhajtë të televizionit private, dhe jopin, dhe si jopin. Hajde i vallat me mirëshi. Vëndër, për një me që tash keq t'u ka ngulla. Jo, vëndër, për mëtë.
Që është përmini në këto momente, a mu imi ditë emocionet? Si mëtë, se ke ligjë, bëllë mirë, thëjshë, mos bani dasma, mos bani dasma, u shunë shqiptartë, edhe në pandemi të bëllë dasma, ma hajke, e mora nosën të erën të ashtë. As parë të mësit njësë, as parë të dasmes, as nosën me letra Gjermanisë, as qelëset e kjerët, as sajnë dëjatë zotit. Zotni, unë e një një psikiatër, ta kësha rekomandu me gjithë zemër, po ty më stanin, se kësa vjetë i ki? 36. A i, më se bëtë madhe me rancineve, na dullin lojmet bombastike, ka njëri 40 vjetë, nuk është ta lojmë artë unë për bëna i gare. Natën e mirë. Natën e mirë. Nice, njëre. A bo me? Më gaj. Ku një do me shu, a bo, s'ku ki me shu ote, o zëtë një, ka dole, stop her. Ku të me shu në usën? Me zvanë shumë pytje. A bo? Po, ki më shkon ba ankesa ministria, kje po. Qo të beja zotit zdi ma në në vish. E zë zdi të bo. E zotri, qa kom tekstu ne? Më do këtë kam i një habibe. Po. Po, të fëndo me fëndo. Jo, jo, zë qërë e bërë për pytje. Ja, s'kemi vla me marrë, kemi marrë të dhe kemi të atë bëjartë. Isha Allah t'i runë zuti me të krizë. Jo, isha Allah. A une e një psikiatër. Një psikopat si ti.